Që sa dush janë edhe të famshëm që për atë lek, që nuk po kanë talent, po thua. Që s'kan talent. Kush për shembull, se ja me gjithë dole vetu. Po Ferro. Ferro do janë pa talent. Pa talent. Pse më Ferro ka qindra mira klikime, gjëra miliona shikime në YouTube. Nuk pëlqen Ferro. Leku. Ka që ti mendon se Ferro ka lek edhe prandaj ka ecur. Jo Leku, domun e menaxhojnë siç duhet.